Njerëz internet se YouTube support, sidomos ju që jeni shikues Report TV, ta dini ju çam ka bë mu Linda Morina. Kam 2 muaj që dua ti marr një intervistë. Shkova edhe deri në Prizren. Nuk u takum dot. Kemi 2 muaj që flasim Facebook për të bërë këtë intervistën fantastike dhe ajo vjen një të premte, më shkruan që të hënën, që të premten do të vinë në Tiranë. Edhe që ne mund të zhvillonim atë intervistën që kemi 2 muaj që e mendojmë që ta zhvillojmë. Dhe mbasi më lë takim në orën 8 të darkës. Më thot, unë jam një çik eklani dhe dal pak të çani, se shkon edhe me rim kjo pjesa. Praktikisht më v*** programin. Domethënë, ma dogji. Domethënë, në gjungat e gazetareske kështu është, ma dogji programin. Ma dogji sepse ekskluzivitetin ma mori çani. Ma mori. Ai kishte ekskluzivitetin e tij, domethënë, po unë nuk u dorëzova, pasi e ndoqa me shumë vëmendje Linda Morinën në të vëklan tek Arjan Çani, prita si legene që të dalin nga programi dhe ja ku jemi këtu. Ka vetëm pak minuta që Linda ka dal nga studio Arjan Çanit dhe është në programin tim, në Da Sara, më në fund. Tashi, se e kam qikë vështirë unë këshu shohë, qiko. Nuk e dje e ke parti përgjithsi këto emisionet e mija, po unë ku shikoj këshu cica, e kupton, hutohem qik shtu. Edhe gjitha parë që du me kuptu është a janë të vërteta apo jo. Në përgjithsi ti, kur ke këto këngët që këndon, tund më shumë. Të më tonë vitet, zakonisht kur kërcen, tund më shumë. Bën dhe belly dance, se e them program që ti kërcen dhe belly dance. Ta shtime, qësa ti ke qani i bërët gjitha, këndove për Enverogjen, këndove për Sali Berishën, këndove për Edi Ramën, më nuk le njeri pa jaknu, Linda Morina, të lutem, a ka mundësi mu me makëcy me që atyri jaknove? Pa muzikë. Pa muzikë? Pa muzikë. Pa muzik, po, ne do përpiqemi njëherë se mos vë muzik. Ja, vë muzik, po, vëm bombën tënde, e vëm celular tani. Jo, e di qa do vë? Do vë një nga ato këngët për belly dance, pra, se tham që do kërcesh belly dance. Kështë do vëm një këngë belly dance. Faleminderit shumë që më ktheve ekskluzivisht për programin tim. Përse e keni një program shumë të mirë, ju falenderoj dhe ju jeni shumë i mirë. Faleminderit, rrafsh. Dëgjoj tani, pse mendon që ka një program të mirë? I ke parë programet e mia në një? I kom parë edhe programin me Kalloshin, kur është kënë edhe shumë. Gjapa, të thash edhe që parë, Kalloshi u bë famshme se mi tregoj cicat. Ti do mi tregosh cicat? Apo jo? Jo. A të tregoj, ja? Po të mi tregosh, po për e madhe forë. Jo. Shko, që të jenë, shko tira. Tu jenë, shko tira. Po të gjopë, të shkojmë që këta mamuj. Po që ta ma, jo. Të gjopë, të ashti. Normal se më shumë pastaj e bëmë me misionin pornografi. Pastaj, në fund të fundit, neve këtu nuk jemi për të folur për cisat e tua, në të vërtet. Ne këtu jemi për të folur për profesionin tënë si këngëtare. Me gjitha të tje shëqëronat edhe me kërcim, je të mersisht aktive, e këthe kemi stërthën e dinë gjithë këto në përdjetet sociale, dhe njerëzit të ndjekin shumë. Të ndjekin shumë sepse ti për njëra të veçanta që nuk i bë njeri. Për shumë ke bërë atë videon që je buz detit në Durrës, edhe që i këndon Durrësit. Edhe je në një varkë, po thua jam në një gjiaht. Po, po shumë mirë, jo nga Fjolla, nuk është Fjolla Morina kjo, kjo është Linda Morina. Muj me qëra fjalla, qëfar e kje Fjolla Morinën ti? Nuk e kam asë që. E njef? E di kush është? E njef. Pëlqen? E kam asë, e mirë është. Êshtë e keqe. E mirë është. Mirë, tash i bëj një vëshë përshëndetje për televizionin report. Në këtë moment, në këtë moment. Ti përshëndetje? Po, po të imaginot ashtë gjitha ta njerëzit që të ndjekin. Qëfar do i thoshe? Se ti
për ata punon. Dhe sot ati gjithë që më ndjeku, një përshëndes nga zemra. Dhe jo thëmë që do të vrisin kongë shumë të mira vrej mije. Po edhe një këngë, po qarë këngë, qëfar këngë? Të sjellësh të mirë. E më tani edhe ti se të shihë do me... Një këngë, po lërë një... Atë të dursit, po. Për dursakët. Êshtë pak tekstët. Cilën të dursit? A të vraj që ke bërë ke varka, që thua jam në jahtë. Ato në plosh, apo ato në anije? Ato në anije, po. Ja, e madhe je, thët njëri. Astrit, të i ziu, e madhe je. Hej, o moj Shqipri, o mos thujo maroj, o va. Ose djem tu, o ha, loja në gjoj, o le. On ko më que, o re, tho Kosova. E boj një lufte në balë për boj, e jale. Ma ti dhe brej, po të me këto, po të bëjmë ore në këto. Po të bëjmë shumë si një foto, po. Morët vesh! Ta do mos shumë, ti seriosisht, po të më. Morët vesh! Mua Linda Morina më do më shumë se Arjan Çanin. Arjan Çanin e respekton. E respekton. Kurse mua më të qëron. E shikoni, ua, kjo është arritje madhe. Po, kjo është arritje shumë madhe, ha. A na qite? Mirë, na qiti. Tani, ku e lam moj Linda moj se më more mënd moj që më the të dua më shumë se Çani, unë tash ju utova fare, utova. Ma thuj dhe jera të deklaratën e dashurisë që bëre, ha, ma thuj dhe jera. Që the që më do më shumë se ti Çani vetëm respekton, po mu më pëlqen më shumë. Dhe vetën, ty unë të pëlqen më shumë si mi. Unë të kam shoqet mirë ti. Morët vesh! Olinda, në mbarimin të... Ti të respektoj. Jo, shumë faleminderit, po mirë, mirë, logjike, e logjikshme. Olinda, shiko tani se unë kam shumë djekës aty ke kjo... Që i thonë, te kjo fan page im. Të që do t'i thuash t'ja atyre? Ju them se i përshëndes. Janë shumë të mirë dhe ata që më dojnë i dua, i respektoj. Dhe gjatashe, më shkruan Jamesi, pyte pak aman, thot, ku e ble bukën, thot, në nëmbëltore që je ka që ëmbël? Pastaj, o Sara, amon, thot, rrise dupe flejt, thot, dhe ti më bën për të qeshur, thot. Se ti sa njerëz i bën për të qeshur, diti këta? Që i bën shumë për të qeshur njerëzit? Apo, nuk e di, okej. Bojnë Facebookat e rejshumë, thot, nuk i bëj për të qeshur. E, po, pep, se ti ke humor, je shumë e mirë, e kuptan? Unë jam, kjo që jam, amo, kanë qelë Facebookat rajshme dhe atë folin pali dhe një me që ishte të. Dë gjotë anje, e shikon këtë Kira, kjo thot, o Linda, këndon një këngë vetëm për dasarën, thot. Për ti. Po, për mu. A përvoj njerë, si ke kënduar në njerë një femre? O dasora moderatore, emisionin e zbukurove. Uaj, e papa me jenona, nuk ka jenona. Okej, mirë, ka që kishim, mërëpafshim gjitha tyre që përra ndjekin të fanpage im. Bye bye. A mi thuj qik bye bye, mëse do ikësht dhe ashtetit. Unë e fu, do ikësht në... Ke marrë vizën, apo ja? Ko marrë vizën, do të shkoj të hënën. Pa? Do të jem në mbrëmje, në diskoteken Enjoy, që do të kolli me atmosferë shumë të bukur, i përshëndes edhe këto. Pa? I përshëndes dë busat e diskotekes, Gjefin dhe sa i mirë gërvollën. Bravo. Përshëndes shumë, jënë shumë të mirë dhe jënë busat numër një. Okej. Pashtu përshëndes e një shokë timin, Lulzim Berishën. E përshëndes është Lulzim Berisha, është një shokë shumë i mirë, është një njeri, një patriot, ja din vlerën kumbit, është njeri shumë i mirë. A, shumë mirë. Shumë mirë. Mirë, Linda. Mirë, atëre, ju për të gjithë, do të thime dhe këtë se nuk i do të pa të pjetur dhe për këtë. Tani, ti këthua që ke marrë vizën, e ke për ertë parë këtë vizën? Për ertë parë. Dhe me thënë, hikën për ertë parë i ashtetit, jo? Për ertë parë. A, mrekulli, shumë bukur. Dhe gjithë, tani, më shpjegë pak, me kë hikën atje, vetëm këndonë?
Unë atje këndoj me Nuizin, pa? Labinët Tahirin pa? Dhe me Shkurta Goshin. Edhe me Nuizin the? Po, Nuizin. Po dëgjoj tani, pse mendojnë njerëzit që ti Nuizin nuk e do? Po si nuk e do Nuizin, çka më ka bo Nuizin? Po ti pse i bën ato këngët për Nuizin apo? Po ju, ato jenë këngë për gjithë reperat, ato jenë disa, ama do Nuizin sensë më ka bo, a i mësë me dosht, i du krejt këngëtorës. Në kuptova, në kuptova. Mirë. Mirë, rëpafshim, ka shkishim për këtë lidhjen direkte këtu të fanpage-im, edhe të fanpage-i i reportit, edhe tani vazhdojmë. Tani filloj kënga bomba. Tani të lutem, do e ngrim dhe njerë këtu të ky lokali ku kemi ardhur, që është shumë i bukur, që është një shoqë time, që falenderoj shumë që na krijoi kushtet një herë, se është një lokal shumë i bukur të inxhinierisë ndërtimit, që kanë me pacia dhe do t'ja bëj reklamën falas se e meriton, se s'kisha ku ta çoja lindë në këtë orë. Shqyqyqe pa la mua jo lokalin apur. Ta është ti dëgjojnë pa këngën që po e lëshone është që ime. Edhe të lutem, hajde të shofim njerë, se me qënë se këtë qani nuk e bëre, të kërcesh por emisionin tim, bomba! A e dini se me mu nuk olluj, me një herë e kjotoj, krejnë të pira t'i shkatroj. Qa po, s'kam këshu? S'kam më këshu me këtë si të? Bohet hit, hajme dhe të buk jam e ti, krejnë të me shkrua. Bravo, bravo Linda Morina, bravo e ke mbyt fare me këtë kërcimin e fundit që ke bërë. Linda, a pin alkohol ti se na ka qenë rasti i shoq? Asnjë fare? Jo, nuk e di. Po cigare pi? Jo. Tani, cigare nuk pi. Dashuri nuk bën. Jo, kafe nuk pi. Këto nuk e pi. Kafe nuk pi, dashuri nuk bën, alkohol nuk pi, cigare nuk pi, çfarë bën ti? Tregoj. Unë e ho bukë, diçka që akëm qef. Pa? Pi ujë edhe shumë rolë ndë një lëngë. Kërë që tjetër? Se me thënë ha vetëm bukë edhe pi ujë? Pa. Ua, po të gjithë njerëzit hanë bukë dhe pi ujë, Linda. Ti bënë atë që pinë gjithë? Amo po, amo këtë. A shkon dhe në banjo? Besoj si shkon dhe në banjo. A shkon ti? Pa bukë, pa gjithë shkon në banjo. Ha bukë, pi ujë, thotë. Fle gjumë, shkon dhe në banjo. Ua, amo, këtë kofet e qojat e qumshtin, si thoni, jo e... Cigoret e alkoholat e birat e smirna me tu si pi, si duktu. E kuptova. E kuptova, po si a bënë këto ambjente që këndon ti që ka këshu njerëzish me këshu muzike, era alkohol, era kafe, era cigare, era... Po, tash... Nuk i pinë. Nuk i bash edhe gjithkun, nuk këndoj, gjithkun e nuk këndoj dosë po ma shumë. Dasë ma shumë. Edhe tash në një koncert edhe nuk në ishtë. E kuptova. Dhe për restorona. Dëgjoj tani, ato postimet që ti bën në Instagram dhe në Facebook, në qoftë se janë të tuat, janë shumë të guximshme. Për shembull, ti tregon vetëm pjesën e byçave të tua, se byça kishe, se ikshe shumë të vogla. Cica ti ke gjithë ato cica, po byça kishe qik fare, do me thënë. Tani, ti i nxjerr, apo ti mendon që ke shumë edhe unë të ofendova tash? Se mos të ofendova, ke shumë apo? Shumë mirë, jam tamam jam. Tamani, okej. Po duhet ma shumë. Po ti i tregon këto forma, ti tregon bythot, ti tregon gjokë. Po li Instagram, ha? Normal, mëre, pse? Gjo njerë, se më kujtua tani një postim që ti nuk thua bythot, po thua bothot. Jo, në s'kom thonë, kam thonë profilet e reshme. Janë profilet falsot? Reshme, falso, jo. Se mua më buri shumë, po shtypi fjallori. Ja, bre, jo, në nuk i kom atë fjallori, jo do të me ditë, në kom fjallori normal. Po kush mund t'jen ato që i kanë Kush mund t'jenë? Valla, nuk e di kush mund t'jenë, veç që... Po, mirë, pytja ime tjetër është, nuk je ti, po ku ti kanë gjithë b***t, se ti je dhe e virgjër, kështu si ja ke treguar njëri u... Po, lidhja të në ndeti, unë ndeti s'më jime mantil.
A, po, shumë të vërtet. Dhe gjo tani, ti ke për plajën Durrës këtë vit? Apo gjithmonë Durrës? Po, ndërës, gjithmonë ndërës. Sa vite ke që për plajën Durrës? Nuk e di, ko të gjatë. Shumë gjatë, a? Shumë gjatë. Po pse gjithmonë vetëm Durrës? Pëlqen Durrësi. Pëlqen, a? Pëlqen. Po i ke parë ti plajët e tjera të Shqipërisë? Nuk kam qenë në plajët e tjera. Ja? Jo, nuk kam qenë, veç në Durrës. E kuptova. Po mirë. Ma mirë e këna bo, na. Ma interesante këna bo, po thëmë. Kë? Intervistën e këna bo ma mirë, po thëmë. Ma mirë me ndonë se është ajo, është ma mirë se... Unë e te këna bo ma mirë. Se me qanë? Po dhe dëgjonë ashtë ka... Nuk jenë fulë asë të qoni asë gjithë këndë, për shemë, për herë të porë, sëtë disto për tolle kanë shenu, edhin? Edhe kështu që kanë shenu që e mëra vizën, dhe që ishë pako gëzëva dhe... Po mirë, në qovë se nuk e qënë njërë jashtetit, kjo është gëzimi madhë. Po... Po në qërë vëndesh ke qënë? Po në Macedonia, po edhe Macedonia është jashtetit. Po, po mirë, Macedonia jashtetit është? Po... Ti kalon ku fyrin me shkonë Macedonia? Po, po jem konë Macedonia, jem konë, veç e për... Dika ma Gjermoni e këtu nuk... Në Europë nuk e qënë? Me viza ju, me viza ju. Kom qënë Macedonia me pasaport, ama me viza, sefte një viz që e mora dhe... Do të shkaj paunen... Edhe ta gëzosh. Ta shi ne presim që t'na bësh shumë postime, si për herë të parë jashtë. Shumë. Ta shti, do bëjmë edhe një gjë tjetër, me qënë se ti më the, ku e kam celularin, me qënë se ti më the që ka shumë profile falso, si në Instagram, si në Facebook, unë dua pak të kuptoj, kush është në Facebook ti e the, që faqa jote originale është në Facebook, e the të kemisioni qanit? Linda Morina, këngëtore, foqja zyrtare. Pa, shumë bukur. Po në Instagram, si do t'a gjenë njerëzit në Instagram? Po s'kam në Instagram. S'ki Instagram ti? Nuk kam Instagram, ja. Ua! Do me thënë këto postimet që janë, ma mbajnë qek mikrofonit, lutam se duhet përdor. Ashtu. Tani një sekonda. Se unë edhe të ndjek ty në Instagram. Jo unë! Të ndjekin të gjithë njerëzit. Linda Morina Official. Linda Morina faqja zyrtare. Nuk jeti kjo? Jo. Jo, jo, profili rrëshëm. Ashtu, a? Nuk jam. Ku e ki këtë foto në kështu? Fjetë kam qenë. Duke fjetur ke qenë? Po. Dhe gjo, u pritë se iku, iku. A ja ku është, pa. Që ta shofin edhe ata që po në ndjekin. Dhe gjo të shi, këtë foto në këtu, ti e ke bërë duke fjetur? Po. Po si ta ka marrë këto? Apo e ke postu dhe veti? Jo, jo, nuk ma ka marrë. Më ka fotografu që i ke vlojt. Pa? Edhe kur o qëva nga gjumi. Tha të linda, ti këmë bu bili dy foto mi ka bu. Ti këmë thash, pa ku janë ato foto, tha që e kesh, të e vogël. Thash, bimi ti qesë. I që i tapse jo, veti që. I ke qitë dhe pasaj ti ka marrë kjo? I kjo i merë, që ati qesën e kejti merë. E, kuptova, e kuptova. Po të gjo, po pas të, pas ke, kjo, jo ti, pas ka 62 kë, dhe me thënë, ke 62.000 njërës që të ndjekin. Po, po, po. Dhe si e ti? Po, une nuk jam kjo. Ua, me gjithë këto... Me gjithë këto këshu edhe nuk je ti e që ditë shmja. Ti ke vetëm faqen tënde të Facebookut. Facebookut, po. E kuptova. Ke një foto këtu me Aulonën? Po jo, ma i këtë. Po ta shi kusht ta kanë zirë? Nuk e di ju në këtë, kanë bo vetë dikush. E ka për dikush vetë, ka marrë një foto të Aulona Mosters? Po, qashtë. Edhe një foto tënde me kanë zirë? Qashtë, po. E kanë zirë, e ka bo bashku këto, ashe? E kuptoj. Pa jo, ma i se një. Po sa të poshtër janë të reguar, po, shumë poshtër. Po, shumë të këqi, që ashtë. Shumë të këqi. Mirë, po ato postimet që thua ti për Brad Pittin, tani që Brad Pittin da, do të amarun për bord, vërtet? Po s'kom thonë, mërë rëna janë krejt. Krejt a i Instagram i rejshëm, a ta Facebookat e rejshëm krejt. E marrë vesh, ti vetëm një Facebook. Do me thonë, ti ke vetëm një Facebook. Morë dhe me morë ato. Se merë ti Brad Pittin? Se kisha morë kur. Pse? Se ja, pa jo, më nëm lusin mu matë mirë dhe si marë. Jo, mërë. Po të mirë se Brad Pittin, Linda? Qysh, pletëm lusin, po si marë. Unë së marë të liburi. Dëgjo, po thua që dhe po të të lusë të Brad Pittin, zdo e merje për burë? Kur se kësha marë. Edhe po të ketë më mirë se Brad Pittin, po ka më të mirë se Brad Pittin? Ko, mërë. Kush është? Hajde ma përshku njerë, kush është burë jo t'i dalë? Jo, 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 në kom qef me gjithë një burë që është luftor. Po mirë, këte e the, dim. Që të me thënë? Që është real, që nuk o të radhëtor, që të i ka maraks. A, pra ndaj se do Brad Pittin disa i të radhëtor. Po, nuk e di, në është adhë është radhëtor, si du të radhëtor, i u rej. A, kuptova. Ta që të të bëjtë një pytje të fundit, Linda, dhe ne do të ambyllim intervistën këtu. Ta që ti me qënë se ti nuk e ke provuar kurse... Po, flej, të ma pëshej, në rëmë e flej, po, flej, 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 flej
Dëgjota një Linda, drejtën keme ma thënë, a nuk e frikti që me qënë se nuk e ke provu në njerë me bë, se me që jemi shtrirë, e kupton? Me qënë se ke provu në njerë dhe je virgjër dhe nuk e bërë në njerë seks. Nuk e halë se do të gjesh burin tëndë, po pastaj ti se di si është ai muhabeti. Se ke provu në njerë? Frik, kom frik. Po atëre si, po si kur të mos shkoj mirë dhe të të lëraj, se ka për shumë që të thotë nuk më pëlqeu si, se ti s'ke dhe eksperiencë, kupton? Nuk më pëlqeu si e bërë, atë gjënë, seksin do me thënë. Edhe do të lejë, që do bëje ti pastaj? Do gjenjë tjetër? I thëm shkon rrët sëmës. Po, shkon rrët të sëmës, po. Po, po ishte për ta përkthy për ata që se kuptuan, shkon rrët të sëmës, shumë bukur. Dhe le të iki ai, problemi është që ti le virgjërin, ti le virgjërin, si do e bësh gjesh burë tjetër? Burë tjetër si me gjëtë? Po, atëhere i kisha të regu, i kisha thonë, s'ka mujtë me bo me një burë, që tash nëse më pranë në ti, nëse më pranë në ti, unë e kështu këmë posë rostin, i kisha të regu. Dëgjoj tash, e mendon ti që po shkon 40 vjeç gati apo jo, se themi moshën? Ja, ja. Yes, ja. S'është shku 40, ja? Ja, ja, mos e bëni marrak. 35 jesa mua? Unë jam 35 vjeç. Ah. Mi sa je? Gati soti. Gati sa unë, do të thonë që nga më vogël se mua. Më vogël je më? Në çik më mall. Se ti. Tash 38 nuk je, 35 nuk je, 36. 38. Gotë 30, që është 35, 36? 30, ma bëri me sy, ej. 35, 36, mos e zgjat tani. Dhe gjatë. Dhe gjatë ashti. Ta shemi që ka kaluar shumë kohë dhe ti vazhdo një e virgjër. Nuk mendojnë që mund të shkosh këshu gjithë jetën, apo s'ka problem? Kam shumë ngarkime me punë, me testet muzikës, me... Jo me... Po, je me artë. Edhe kështu jo me engarkume në kry, nuk i kom metë njerë të martë isa. Dhe me dorë një herë në Evropë, pak mi po se qishë po më prisin, latje, fonë sa kam shumë, edhe të tarajt e shumë. Mirë, bukuri, ka që kishim për programin me Linda Morinën? Si Themir Sali, kemi në e pytje? Kemi në dojnë pytje nga na jodhe? Ha? Dhe të zhjetë? Po, burin thua? Po pa tjetër, dhe zhjetë nga fansat burin, thotë kameramani im, se deshtë ashtë kamarieri, kjo ishte kulmi. Apo se kamale vetë kameramani, se është artist, më i miri është. Është aq e mirë se ndonjëherë nuk më vjen ky në përgjërime. Më sjell ato nën punësit e vet. kështu që e përshëndesim në Mirsalin. Thuaj një fjalë të mirë Mirsalin, çiste simpatike. Do e merrje për burr Mirsalin. Mirsali është nga Tropoja. Mirsali është nga Tropoja dhe është shumë nga ato tipa të këtu. Apo Po Tropojan më i malok themi ne. O ma çishë pa të emrin Mirsalin. O Mirsal nuk ka shansë se vjen. Jo, në kësho. Po ma fërë është? Një kybërë? Po të putë? A të një? Po të goka. Kishim për programin, sepse me të vërtet që Linda Morina është ora 12 e natës dhe duhet me shku pak. Jashtë shtetit. Bësha ka, unë do këthejt në Prishtinë, atje ku jeton. Faleminderit gjithë për intervistën, faleminderit gjithë atyre që do na shajnë bas kësa interviste, dhe faleminderit të gjithë atyre që mbas kësa, po, dhe faleminderit të gjithë atyre që mbas kësa interviste do na kuptojnë shakat. Se ndonjëherë të dashur ndjekës të programit tim, nuk i mirë kuptoni shakat e mia. Kaq kishim për programit. Po e miropafshim. Miropafshim, falenderojm krejt ndjekësit. Do t'i sjellim këngë të reja shumë shpejt. Do t'i kënaqim me atmosferë shumë të mirë. Kaq. Kaq ishte personte. Sa është edhe e lodhur, ka dhënë dy intervista. Një me Xhanin, një me mua.